Kush janë ushqimet që të smuren me diabet? Së pari njerë, duhet dim që është diabeti. Diabeti është një sëmundje endokrine, i themin edhe, e lidhur me gjendën e pankreasit. Pankreasi është një gjendë që prodhon insulin. Kur insulina është, kur pankreasi nuk prodhon insulin, shfaqet një diabet që quhet diabeti tipi të parë. Kur pankreasi prodhon insulin të pamjaftueshme, ose jo në cilësinë e duhur, ose kur rezistenca ndaj insulinës është rritur, ky quhet diabeti tip 2. Tani, meqense pyetja drejtohet në lidhje me ushqimet, ushqimet janë të domosdoshme për trupin e njeriut, që njeriu të jetojë. Por ushqimet, si në çdo gjë që teprohen, janë disa të cilat rrezikojnë në shfaqjen e diabetit. Cilat janë këto? Këto janë ushqimet hiperkalorike që i themi, ushqimet që krijojnë kalori të tepërt dhe që kanë bazën e tyre glukozë, siç është amidoni ose buka, brumi, për shembull. Amidoni zbërthehet në sheqer në trupin e njeriut, i cili është produkt bazë për energjinë e trupit, po kur teprohet, mund të shojë në sheqer të tepërt. 2. Janë përdorimi i ëmbëlsirave, pastat, baklavat, karamelet, akullore, çokoladat, të gjithë këto që kanë sheqer të bardh. Dhe këto çojnë në shfaqjen e diabetit. Tjetër, alkooli, mishrat e yndyrshme me dy mekanizma. Një, kur ka tepritës në glukozë, dhe dy, kur kryon kalorit të tepërt. Kaloria e tepërt e marë në ushqim, çonë në këthimin e sasisë të tepërt në dhjamë. Pra po t'i vëresh njerëzit, obez, këta janë dhe më të predispozuar për të pasur diabetin 2. Sepse vet indi dhjamor, rritë rezistencën e insulinës. Pa insulin nuk digjen ushqimi që merë. Kjo bën të mundur që faqen e diabetit. Ndërsa në rasin e diabetit tip 1, mund të bëhet faktor shpërthys, një grip, një stres, për shumë student, ju që faqet diabetin kone e provimeve. Ose dhe personave të tjerë, por, kur diabetit që faqet në moshën 20 vjetë, që e diabeti 1 ose insulinovartës. Mbi 20 vjetë që e diabeti 2 ose jo insulinovartës. Për diabetin 2, ka rëndësi të madhe mbajtja një diete të rregullt me kufizim të sasisë sheqerneve, të yndyrneve dhe shtim të aktivitetit fizik. Këto, por jo se ndalohen marrja e ushqimeve dhe ëmbëlsirave, por gjithmonë pa tepruar dhe me kalori të llogaritura. Atëherë ushqimi nuk është i dëmshëm. Sepse jo ushqime, nuk janë ushqime edhe ato që shkaktojnë diabet. Është organizmi njeriut i cili nuk i përshtatet mirë ushqimeve të ndryshme.